zgjedhësh edhe do gjesh shijen me Po. çfarë shije është. Dhe pastaj merr edhe pije për qefin tënd. Po mirë, po le të them gocën. Po pse pse ja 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 pse? Nuk na ndal as vapa. Ah, nuk na ndal as shiu. Për të sjellë Bubble Bar tek ju. Provo një Bubble Bar. Dhe mundohu të gjesh shijen. I like it. I like it. Unbelievable. It's like mango. Mango. Yeah. Orange. Yeah. It's actually apple. Apple? Apple. It's truly Okay. apple. Okej. No. Në çokoladë ndoshta? Ka kafe? Jemi okay. Shije lëng rrushi, është shumë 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 e mirë. I uroj të gjithëve Faleminderit shumë. një shije fantastike për të gjithë. Bubble Bar tani mund ta gjeni edhe në Green Coast në pikën më të re. Ju mirëpresim! Cause girls is players too.